Autoriteti rrugor shqiptar ka shpallur të paktën 13 procedura tenderimi për ndërtim, zgjerim ose rehabilitim rrugësh me një vlerë prej 200 milion eurosh. Balluku, me zgjatimet e saj në ARSH, me qëllim që të shmangin futjen në garë të kompanive të huaja dhe për të favorizuar ata 5 oligarkë të përhershëm që i marrin këto tendera, ka vendosur në kriteret e tenderimit kushte dhe afate që asnjë kompani e huaj nuk ka mundësi t'i plotësojë. Shoqëritë e huaja duhet të bëjnë ekuivalentimin e licencave profesionale që disponojnë të lëshuara nga vendi origjinës, pra Ministrisë të Infrastrukturës dhe Energjisë. Mos paraqitja në këtë format është kusht skualifikues. Duhet të drejtohet i Albanias për të bërë këtë procedurë, e cila kërkon minimalisht 40 ditë për të marrë përgjigje nga Ministria e Infrastrukturës, pra nga Belinda Balluku. Ndërkohë, të gjithë prokurimet publike që ka publikuar ARSH kanë një afat për depozitimin e dokumentacionit që varion nga 13 deri në 36 ditë. Brenda pak ditësh do të depozitojmë në SPAK një kallëzim penal të detajuar për këtë bandë hajdutësh, të drejtuar nga Belinda Balluku si ministre e linjës.